Siç e dini, ne sot do të zyrtarizojmë në kryesinë e partisë përmes një formati hibrid të imponuar nga koha që kalojmë, pjesërisht në tryez dhe pjesërisht në Zoom, formacionin e skuadrës sonë kombëtare për ndeshjen e 25 prillit. Duhet ndaj paraprakisht me publikun disa fjalë mbi procesin dhe objektivat tona. Partia Socialiste ka lindur nga vullneti i posaçëm i vetë ndryshimit dhe shpirti i vetë ndryshimit është në ADN-n e kësaj familje të madhe politike. Vetë ndryshimi është pika e parë, sipas meje, e manualit të drejtimit Partisë Socialiste, të cilën e kishte si pikë referimi Fatos Nano më parë, dhe unë jam përpjekur ta forcoj dhe ta gdhënd ende më thellë në vetdijen e kësaj partie, me bindjen se kjo fuqia e vetë ndryshimit është dhe një nga fuqitë e brendshme kryesore që e bëjnë Partinë Socialiste një forcë të paplakshme dhe të pakonkurueshme në arenën politike të Shqipërisë. Kësaj fuqie i dedikohet në radhë parë fakti që ne jemi sot dhe gjithë ditën në krye të konkurrencës politike dhe mbetemi alternativa më e pëlqyer e shqiptarëve, pavarësisht se as nuk jemi pa të meta, as nuk jemi pa gabime, as nuk jemi më të mirët. Po më të mirë se ne nuk ka pikërisht dhe sepse askush më mirë se ne nuk di të vetë ndryshojë.